Mozhnoje da se se ushte... Ka mundësi, përgatësisht me shumë gjasa përderisa kanë letër njoftim dhe pasaport. Vë toj kontekst, stali Ministrësëtë za vnatrëshni raboti ili eventualno obvinitëlsëtë do vas podnele nikakva pristavka ili baranje? Ne, ne një mozhati ne treba da... As nuk mundet dhe nuk duhet të dorëzojnë, përshak se ata duhet në procedurat të tyre nëse vërtetojnë faj gjatë dhënjes së dokumenteve të tila personale, në atë rast duhet t'i japin urdhër organit që i ka lëshuar ato dokumente të njëjtat t'i anulojnë.